Shqipat e mija, ju e dinit që kur bjen shi, e mush krejt qytetin me shi. Mirë, po qka, shqipe, në që se blokohet najfar kanalizimi aty, ata birat, nxen, edhe pastaj, besoj që pe dini për që e kom fjallën, shqipe. Deni, kur të bjen shumë shi, vërshimat e mdhaja për mbytja ujit në qytet ose blokohet ky hidronti, edhe apo këta senet edhe pastaj s'kan ka shkon ujë. Një lojë shumë interesant, shqipe, ina vetëm pak me kështu, besoj që keni me pëlqy edhe ju, shumë e mirë. Do me thonë kinë se qyteti është u përmbyt prej ujit, edhe pastaj unë jem ai shpëtimtori që shkoj edhe i zhbllokoj. Qysh me thirrë me shqipe, se që pedini për shembull, them këta var ekra që janë aty për në kanalizim që shkon uji. Kur të bjen shi, a din. Do me thonë, ta shohim tash hina në lojë, një lojë, shqipe, me grafik shumë të mirë, për shembull uji, do me thonë uji pe ka një grafik shumë të mirë këtu. Dhe që shpëshia t'ja nisëm se ka dalë, ha. Që lajmët, a peshe. Due to a catastrophic landslide that has blocked all access roads. This extended isolation has prevented emergency Ah, va, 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 që qaj ka bon, shqipe? Unë jam ky, shqipe. Shpëtimtari i qytetit, Taulanti. Pa Taulanti këta s'kan çka bëjnë, shqipe. Që, i veshi, tesh aty, loja Taulant, bë, ti je shpëtimtari. Loja, shqipe, thirrë Drain Sim, që i bjerë Drain i bjerë, qështu me zhblloku, do me thonë, që ja ku jemi, shqipe, të me jena këtu te garozha edhe jena gati na për me dal edhe me punu këtu, do me thonë, se që pedini ta shkon puna, shqipe, këtu, me zhblloku këtë farë që është blloku, që shkon ujë aty të poshtë. Kështu që jeni to e pa kjo lagja është përmbyt nga vërshimat e mdhaja edhe alo është ora bile shumë shi. Me shko me marrë vremqin, që pak që të flashlightën që shmuj me nal, okej. Që ku e kena vremqin, shqipe, edhe mujna me marrë edhe këto? As më i dyjat me marrë, okej, mirë është. Shko po dhe tash të hidronti edhe me e zhblloku hidrontin, shqipe. Hajde ta shojmë. Close the hydrant, hold. Është pak që duhet mja bon. Aha. Aha, po duka, më falni, shqipe. Kështu po duka. Ah. A ja bon na mirë, maj? Ape mapën po thot. Dhe me thonë unë jam që qëtu. Mujna me pa se ku është blloku, shqipe, që s'po ec uji. Që? Dhe me thonë që atje nalë kuk, ha? Dhe me thonë që qëtu. Që qëtu dikun. Ah, a? Që qëtu, search for the storm drain in this area. Që më ku po ma qëtë shigjeta, pse më tha që aty me shku. Ha, e tash ta duhet me qëton që e kam dorë, shqipe, duhet me ja nis me i hek ta varë gjithët që e kanë blokue këto. Besoj që pedini tash për shka e kam pas fjallën. Shife qysh pe ngrej në ujin, sa lezet të shqipe të po. Hajde edhe pak. Besoj që o mjaftu shumë, ha? Okej. Unë shtojnë tash uji këtu, shif nësa bukur. E tash me shko me gjithë tjetrën. Homer. Jo që tu son, që? A, që shko ka në zonë, shqipe një to e po, është në zonë me kësi farë bërlag. Që ta video që për kur unë i shë në për rrjete sociale, shumë të qysh më duken lezetshme, satisfying. Ajo duken edhe juve të qysh i kum po të video të shkurta në për rrjete sociale, a din, edhe një person kur i pastron qështu, pastaj e ecë uji, a din, një shumë satisfying të qysh. Okej, tash edhe një që tu më duhet me gjetë ku është. Se kjo po më thot mu që tu është dikun. O, që më. Po s'ka një ujë këti. Ata normal janë, shqipe, në për kësi anësore që janë. O më edhe njerë me po të mapa. Po që tu s'pe shoh me vlo. Po do që një ku është? Një që tu? Mos do të me ecë drejt? O shumë terra, bro, s'jam të po. Ah, që do? Jo. Bro, what the heck? Ah, vesh pak se për në të regën loja qysh. Po thot. Me lëshu këtë farë senin për toke, këtë farë se lloj gërbuja, që kam i thonë shqipe, tërfurk, ajo, po, edhe pastaj vetëm e shtyn, tha ti këto. Momenti, tha, kur e prek ato, qëtë, tha, si kur të llumba. Po me dit më rënë ko. Po llumba. Ah! Qe, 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 qe. Shivat e mia, që të shto duhet me punu. Qe, edhe kjo u qel. Ape mapën. Pe tregon të më thonë që ke kuqja të tregon ku duhet me u hek uj ma shumë. Qe, është u hek dhe me thonë. Tash po më thot me shku edhe me e ndez gjeneratorin tem, po më thot loja. Nuk e di çka me bëune me gjenerator. Jo, i kumi kojshisë në shpi. Ja, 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 gabim jam. Po, apo mu isha dhe qeshtu me kësy, ja? Opa. Më dalë knena që gjeneratori shqipe. A marrë me gjeneratorin edhe vendose, po thot diku qëtu, a? Qa më kjo se qa më kjo grup kështu? A dhe të u burri jem do të me punu nëjë sena? A, kinë se u pas ka mush me ujë shqipe të u burri jem, atë. Që ku pas na lopat, pas na bro, një loj shumë e lezeshme shqipe dyqysh po ka të bëj me. Shumë e fort, atë. Me aktivizu. Jo, kjo është me kap. Është pak qysh me aktivizu me këto. Merë po thot site lightin tash. Ah, kjo është drita. Edhe vendose po thot qëtu. Okej. A është mirë. O, mos e kum vendos ka una ke. Qështo? Jo, tash është. E, tash është mirë. Okej. Merë po thot tash kabllën që i jep rrym. Që kjo? Edhe ngjite gjeneratorin me këto. Po e ka më? Aha. Qe. Tash po thot ndeze dritën. Okej. U e ke këto. Qe. Mere lopatën. Ah, pe kuptaj. Këtë farë me hop këtu si një grop edhe me shku uj knena pastaj. Okej. Tash pe kuptaj. Që shpajtë uj, sa bukur. Po mirë be bro, amo as po pengon kabla këtu, a? Mos po prishet, mos po na nxerroj ma shife. A, që shpajtë uj, sa cute? Bro, shife sa bukur e ka uj, shife. Uj me ndezët, shife sa bukur. Ta qeli ala, me mujt me ecë uj pak ma shpejt, opa. Okej, edhe një. Edhe pak qëtu. A, o ek, mër. Jo, mër, ala, so ek. Bro. Clear a path for the water. Dig a path for the desert that the water can flow. Okej. Oh! Po më thot shipe me qil këto, për me shku po thot ky uj të kojshi, vish pak, a kojshi së jem t'ja qit ujna, bro? Mos po morë mi naj bela. Bro, s'po du në. Shipe më duket, nuk e di që jam do, po vesh jem t'ja gjujt kojshis ujin. Bro, po më vjen pak palidhje, mos po thot aj naj sen. Amo, nashta është kojshi i mirë, nashta kena bisedu na për këto, adin? Nashta kemi fol, shipe i kum thonë që qështu qështu, adin? Okej, dhe me thonë, u bo mromje shipe, amo punëtorët edhe natën punojnë shipe, dine këtë sen. Mere po thot tash kofën, scan the remaining water. E ke qëtë ujin që ka jetë, po thot. Aha, jo, me këshyrë ku e ku ka ujë, okej. Secondary action to scoop the water. Okej. Me mush me ujë edhe. Ku far erësire. Bro, as mujbe. As muj, vesh pak shqipe, tash apo muj që dritën me lon. Oh my God. Apet kabla s'është tash. Vetëm pak. Ah. Shqipe, më falni, amo. Oh my God, bro. Okej. Tash është mirë, amo e pas na kry. On close the big drain again. Okej, këto e pas na kry, dhe me thënë uji u pas ka asi, shqipe, se normal. Më tha me kofe mund e shalo me ik ujin që ka jetë, amo Ishe to e po dhe ju s'ka, më veshë qëtu pak paska ta ik edhe pak qëtu se qëtu, shqipe, paska edhe pak. Ha. As paska valla mo. Nuk paska. Po apet jam, shqipe, vezves shumë. Ta qesë qëtu. Apo s'paska mo. Tash po më thot me shku edhe me bo unclog, me zhblloku, shqipe, këtë pjesën tjetër, ku ka bo mromë më vlla. Amo, shqipe, talonti du të me punu edhe natën, për shkak se ku qohen nesër këta të lagjës, edhe mujnë me shku në punë. Amo, këta kanë me më pagu mu. Ku që shu blloku kja, a pse kush e ka blloku? Që ta aton, që të shton? Qa ashtu, ta bënë be taulant një tro, djali mirë, qa ashtu be? Qa be, shqipe, edhe po thëjnë taulant i son punëtora, vlla. Po mu du të me më pagu shumë be, du të me më pagu mu. Për që të punë që pja bëjnë e këtyne. Okej, tash na ka jetë edhe qëtu me bon clutch. Krej që kja që ka jetë e madhja është. Okej. Mirë është. Që me pas ka një. Qa me kja? Au, plastik. Tash po më thot me marr qëto. Ah, po s'ka kry dita parë, shqipe. Çka? Ka u bo mërë tash? Retrip, se po më thot me provu apet? Me provu apet? Apo? Aha, dhe më thonë që tu pjanis ka misioni, tash unë jam të më thonë të garazha, open mission board. Ah, okej, dhe më thonë një e pas na kry, shqipe, adel. Tash më thot të tjetra me shku. Okej. A janë këta sena çka më duhet mu me marrë për me vete, apo? Ajo, çka po dën me marrë me vete, po thot. Aha. Okej, dhe më thonë kreta për marrë, shqipe, në kamion. S'po lon sen pa marrë. Ashtu. Se më duhen. Start mission. A shem ku kena pun tash. Se ku kemi pun, a din në çfarë qyteti? Okej. Qysh po shije, shqipët e mija, tu ku ka një katastrofe madhe, baushtelle sopi, a. Nëse këtu është lumi, s'ka lidhje, amo që tu ku ka kon problemi, shqipe, për që ato më kanë thirrë mund këta, pas kanë punu këta baushtell, që shpo shijet, e ku i pas kanë lonë punët krejt, hajtë se ta u lonë të merrat me këta. Pua. Okej. Ta shoj, ma i ku marrë krejt senet e mija, dhe me thonë që qëta e në krejt, a? Drita, okej, drita është për mromë, shqipe, me asi. Shpak, se s'po na tregon loja bash çka me bo. U që mranina. A dhe këni kona i sena? Oh! Aj, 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 aj. Okej. Shqipe, kogja shumë e pos ka mush. Të për marrë me wrench-in. Lopatas na duhet, që kjo na duhet. Që kjo. Kjo tjetra vakum, nuk e di qonë kjo. E bëjna me wrench kësaj. Jo, kjo më duket s'pas ka punë, a? Okej, kjo s'pas ka punë. E për kësi na i sen? Për me i cuj këtu a ka? Jo, kjo më duket uj pas ka ingë, s'pas ka këtu asi. Kanalizimit. Jo. Normal që tu mundet me ecë, vetëm pak mos do të me lopot me bo najsen. Ish pak, shqipe. Se më duket me lopot, po nejse këtu sune e ki këto, për se kjo beton. Bro, kjo beton. Qysh e ki unë këto? O, mos më thuj, është qaja çka po menoj, me kofe me ik. Oh. No way! Jo më që po mu isha me ka pak shqipaj në të po qysh po i cuj. A mund? A? Ja, ka pak po ecë, amo. Ja, s'po ecë shumë. As muj, s'po ban, shqipe, më duket vesh me kofën. Duket që ilti kuku ka muj me kap që t'iltit me thy. A, bo në dej nesër në mëngjes sune i ki këto me kofe. Ha! Shqipe, unë dej nesër në mëngjes sune i. Ku e gjujta? Bro, shumë e po s'kanë bërë realistike që të lojë, shqipe, në të e po. A din? E po s'kanë bërë interesant. Okej. Nuk e di a është të argju ujë, o bro, a është të jetë i njëjti. O, mobe që aty. Bro, pas kom be naj kësi zorë, a dini, shqipe, do zora që janë? Një zorë është një këtu, një zorë kënena dhe e cuj, se s'ka, bro, kështu shumë ka dalo. Agregati është, ky generatori është për dritë, qonë kjo mërë? Qonë ky sen mërë? O, bro, mos është një sen? Ja, valla, s'jam të di që o ta lonë qëtu një herë. Ta marrë generatorin më së rastësisht tonë për najsen për këto. Qka të bozon që kjo be? Mos është që do të me punu me qëto najsen unë? Jo, kjo s'është për mu. As ky son. Ok, vesh pak e kam një ide, tash ta marrë edhe tashti ta qes nuj kablën. Po s'po i mërë kjo këtu. Ja, shqipe, s'po i. Bro, nuk e di qonë ky sen. Këtu nuk po i. A, mos është për qëtë. Bro, mos është për këto, mërë. Mos më thuj që është e ngre ujin kjo. Jo, ma kjo fshin se rrëjmës. Na, bro. Bro. Qonë kjo sen jam, mërë? Vetëm pak, mos thonë qasi qka po menoj. Bro. Për me fry. Për me dhonë kësaj, kjo koka si kësi është, shqipe, balon, është për me ndalu ujin, për mos me ec uji. Qed, edhe kabllën, o bro, se kjo me kabëll është. Më falni, shqipe, se. Që jo, bro? E shtin këtu kabllën, që? Tani e dhez. What the? Bro, po që o, bro, e shtin na? Po lën jo, bro, kabllën, sa kablla i kam? A është e frymer? Ja vlla, shka sa të frym. A dini shka, shqipe? Nuk po bëjnë kur gjo mo këtu. Po, shqipe, po shkoj ani. Këtu do e këshyrë ma vonë, shqipe. Do me thonë nuk po muj me nejtë, bro, se një të e po dhe ju që diçka son rregull. Ta këshyrë me knena, mos do të najsen. Ta këshyrë me që nej mos ka në kësi, për mja i këto varë gjethët. E ko gja shumë, shqipe, këtu pos ka pos. Ton ky bërllok, ton ky sen. Mos peshojmë në ku. O, bro, po ke qyteti më ku ka këto? Ajo dhe qëtu. Ja, që të sësh, diku ka mesi mundët më konë. Oh. Kush me dit më këtu ku? Që një shqipe e gjeta. Okej. Ha. Okej. Që njona u kry. Njona u kry, shqipe, tash janis me thithujn. Këshyri që ne mos është. Aj normal, këta janë diku ka mesi rrinë. I këshyri njerë qështu a pisho, pastaj janë nisi me këtë farë bërbuje. I këshyri ma që ne ka pak. Ku sa i thellë që të ku ka ujë. Që mërë sa i thellë? Për të ndërë nej peshka qenë. Ah, bro. Ah, që tjetra. Që tjetra, shive. Ha. Okej. Qa kjo? Gur. Vesh pak se qështu mujna me po. Pi këtu pesha, vesh pak, mos po ma tregon kjo. Ajo lula. A, te harta ma tregon. Që tjetra? Vesh një herë qështu që për t'i qelum. Sa për m'ja nis uj pak me një këtu. Ta shumë s'pe di loja është qaq realistike sa që ku t'ja nis dhe me thënë me një uj këtu mu thith. A ja nis edhe mu zvoglu uj? Apo? Këto s'pe di. Okej, këne s'ka naj sen. Se di apo zvoglo qipe uj, a është të nej qaj i njëjti, nuk e di. Ama unë po m'doket për që është të zvoglu, pa apet s'kam fakt. M'doket jo. Që tjetra? Që. E gjeta edhe një. Okej. Okej. Që edhe kjo. Shumë nice. Vetëm çka që tu sun jam të gjetë be shipe. Që tu është një ujë, ku gjaj një kësi një ujë shumë i thellë që tu është. Po valla, shifni. E që tu me pas në një i shkon adhen shumë mirë. Po, s'un pe gjoj. S'un pe gjoj, o bro. Që, një tjetër, ha? Nuk e di sa i janë be bro që tu shumë pas, ha? Qolla s'bot mromje tash se në mromje shipe s'u një shak ta hiqe ma hiq. Që një tjetër. Okej. Nice, edhe kjo u qel. Kjo tjetra, që. Okej. M'duket be shqipe është të zvoglu be uj, po s'jam be të dit be, a? S'po di valla shka me thonë. Amo bro, këta apet po mshilën. M'duket që i pa apet po mshilën këta, se unë qita i qela një herë apet po mbyllën, nuk e di pse. A duhet mu koni shpejt për mi mshela? A mos duhet edhe këta me mbyll, këta hidrontat, po këta Po më qa me mbyllë, bro, se këta nuk janë të qitë ujë, këta vesh në qëse janë të prishta. A s'ke edhe kjo? Jo, kjo s'ke. M'duket shqipe ja ka nis mu zvoglu ujë, a jeni të e po, që qysh po shihen tash këto senet. Tash pe kuptoj e shqipe une. Dhe me thonë që ja ka nis me u zvoglu ujë, tash po muj mi po ma let këta, po valla që. Se një kom shku ka una mojt, edhe ja ka nis me u zvoglu ujë, o bro, që. Dhe me thonë jo shqipe nuk po rimbush ka apet kja, se që për shembull që tu e kum hap, edhe knena, o jo po valla që, po, njejt, po mbush ka jeni të pa, sa keq. A, po mbush ka shqipe, po du ka me shku të se cila shpejt. Që edhe kjo vetëm sa u musha bro. Ku bro. Okej, bro, jam të munu shqipe pak anej, pak nej me ardh. Se shumë shpejt po mbushet, am po valla shqipe, shumë shpejt po mbushet me asi. Dhe me thonë po duka me shku shpejt të se cila edhe po e pika ujë, edin? Që për shembull këtu është të mush, ta shifne, që, a për shembull që është të zvoglu? Që, po valla, që, shifne? Vetëm që du si shpejt është i më konë se shumë ka pas kësi, dhe me thënë, uj. E kur ka pas shumë uj, pastaj po mbushet me mbeturina këtu, a din që për shembull që, a për shembull. Kur po ecë uj, po mbushet me mbeturina. Ah, okej, tash unë mo e di për tjetër herë, shqipe. Kur të shkoj me në event tjetër, e di se çka me bo. Që ai në toj po? Ja, shifne që janë si mu zvoglu? Se shumë ka pas, besomni, tash po muj mi po ma let. Ah, në. Qa kemi ik, o vlla? Au, qa kemi ik, që edhe këtu? Okej, edhe sa ka mërë mo? Okej, këtu janë mbetorinat, këtu e ka mbetorina. Okej, qëtu ja, po s'ka nisë që me u zvoglu gati uj krejt. Bro, ja nisi mromje mu bon, alo uj, nuk e ka pi ujin krejt. Bro, shif në shqipe. Mromje është të bo, valla. Shif në mromje, ej. Ta lon t'ja lon pun, po që tu në mes be qka me bon? Se edhe që tu në mes do të me pas na i kësi, jo shqipe. Na i kësi të madhe që e pin. Që për shembull knena mos ka. Ama që qyrë pas ka drita këtu në qytet shqipe për muj me punu. Mos të kish pas drita qa kisha bo. Që pas ka. Që? Me thonë shqipe uj sa i përket knena u ka mush. U ka shtjerë. Ah. Është vetë në për qëto të mdhaja duhet me këshyrë. Okej, dhe me thonë ona që ku ma si krejt shqipe po qëtu be qysh m'ja bo qëtu mrena. Qëtu mrena qysh m'ja bo. Është pak se po mu isha me pa qështu ka pak. A që mos ka. Jo më bro këtu s'po s'ka i që shqipe se jem të e pa, jem të pa, jem të pa me drit ka pak. Po këtu s'po s'ka. Au, ku të më thot me kofe me ik. Jo, më bro, shumë ka. Ah, që, qendra u kry, po thot. Aha, qendra u kry, ha? Pe, qendra u kry, dhe me thonë që kjo qëtu. Tash kjo ona djath. Ona djath. Ka edhe pak, jo, ona mojt, më falni. Ka edhe pak. E besoj tash vetëm kryet kjo. Qëtu u kanë zonë pak piksaj. E po mushet me bërllak adin. E. Nëse që edhe kjo gati janë tash. Ajde më mo. Ha, u kry. Që edhe kjo u kry. Tash veç ka una tjetër shqipe. Jo, pjesa djathë po s'ka kry. Jo, pjesa djathë po s'ka kry shqipe. Me thonë, e djathë, e mojt ajo, qysh be e mojt ajo, punë e vesh. Okej, u kry edhe e mojta shqipe. Që? U kry edhe e mojta. Tash më ka njët sitting area. Shpak se ma qetë këtu ku. Pa shem shqipe. Jo knena. E qëtu, back alley, a, dhe qëtu, a? Back alley. A më këtu njëherë s'ka kur gjon këni. Vesh për qëtu e ka pos fjallën, po që kja back alley. Qëton vesh do të me ik. A mo qëton do e shikoj pastaj qysh shqipe, okej? Njëherë vesh ta i ki këton kënina. Qëtu a ka, jo këtu s'ka. A ka më është, jo këtu s'ka. Kaj ka una tjetër që nej. Po që a ka a nej. A për që për për qesë qëto. Pak, që po më thot, që po më thot që qëtu? Ah, që ku pas ka uj shqipe. Qëtu ka pak pas ka uj. Po mirë be vlo, po qysh mja ujë, ku në këtë ujnë juve? Tash qëtu pak që ka ujë, qysh mja ujë, ku shqipe unë në këtë ujnë, që qëton qëtu? Në kofe me qitë, okej, e tani ku me gjujt? A den? Okej, vesh pak. Që tu. Ah, në kafe. Uuu, më falni. Shqipe, tash më kujtu. Tash më kujtu qysh hekët uj. Vetëm pak të kthejna atje te. Na, bro, tash më kujtu. Okej, ka una tjetër. Oh my God, qëfar budall jam. Tash më kujtu e, o bro. Që kjo është për me pi ujin, që kjo. Gjuje kofën e, këtë lopatën njëherë me gjujt. Që këto e merr, e len që të nuj. E merr kablën. Vetëm pak se e ka diqysh me, du të bëtë diqysh me pas. Mas du të dhe një kabel me pas. Vetëm pak. E kom pas një kabel. A, që? Okej. Që? Që? A. U, kjo. Vesh pak. A kjo zor koka? A, bre, nonën. Mirë, po shqipet e mija, me që kaq po kam qef me përfundu pjesën e parë, ta shem shqipet qysh po shkon, që se ju pëlqen, që se më thani po Taulan, po dojna me po se qysh po shkon edhe ma tutje, dërgoni komenteve, të më thani po Taulan vazhdoj edhe vazhdoj, okej? Kështu që po kam qef me shqipe me një pjesë një herë me nalë, ta shem qysh po shkon nga ona juj, a pe pëlqeni ajo, kështu që like, comment, subscribe, bye bye.